A ka vesh? Po, Si në bën me shpejt profesori shikon si s'ka klolla. pa një herë ka poshtë edhe pula, valla. O Klevis, a ka vesh, a i ka poshi jot? Po këtu e gjithë Shqipëria ka pula, ka posh. Ore, a ka vesh, a ka vesh ka poshi jot? Po çfarë që ky A ky ka që vesh? ka posh, o Klevisa, ky që ka poshi për dorë, po vari ka. A ka vesh ka poshi? Ka poshi lodro, bur. Pa e, po ti ku i gjete ato pulat e lodhura që më thoshe ti më ka poshi. Qa ishin ato ishin kështu? Qafërie por atë qife. Kush? Kush e? Qa keni? Ato pulat se se çova çova mua unë ty. njëherë, vlla, që në Ato Beat. pulat, ato E, janë të pula lodhura kardere, fare. po ku më vesh Ore, ti? o Klevis, mi E ka më do me si ikni rrugës, se sikur O ngorë. Klevis, kot një kuriozitet, sa i ka Pa ble ti ka qa ka poshi? poshi kam unë, e pestori ti. Sa i ka ble ka poshi në Se Klevis? se i ka poshi. Po janë çift ata, janë të martuar pula dhe Klevis, ka sa leke poshi. bleve ka poshi? Vlla, Janë të martuar. nuk e bleva unë Po atë, e, le do qa të po bësh ty. Fabio këtu ke ngatarru adresë. Po kush ta dha? Është ke emri Ma Fabio. dha një patriotim në Vlorë. Ah, okay. Ore, janë ata kështu o burr që Me gjithë pulën. kanë nisur kështu, e ke parasysh në këta. Po jo, më pa i shoku i vet, ai shoku i vet e ka pas është ka posh bisqiri, ja ka dhënë ti. Po normale, se qysh e diti. Kush të fal gjatë sakt sot? Qa tipi që është ky, Fabio Lala. Po Fabio Lala, ç'ne ti na ri kështu me këtë pamje kështu me fotosha? Jo, mor? Po ç'a është valla, pallat këtej pallat andej re. Po. Ka dalë aty në balkon ai. Apo është kështu, poshtë do të tik. thotë. Po çuna e sigurt që ai ka poshi nuk i ngrihet, edhe nuk ka bole, edhe ky s'ka për të ngrënë asnjë vezë. Po mirë, Valla, valla, si dalin, dale or dale, si dalin vezët? Por e vlla, pula s'ka për të bërë vezë, aty do ta kuptosh ti që ka poshi është pa bole. U dha vezë ropqire pa farë valla. Po ti do ta hash vezën me shpend me kaposhin. Normale që do qerazi ka poshi pulën dhe do dalin me fara po. Po Ti pse do do? vezën që ta ketë farën e kaposhit brenda. Mos gjesh me farë dhe tjera. Mos gjesh me ti me Si farë. qesh ai, kore. Tje, te s'ke pas ai pula e ka poshtë tje. Shia, shia, po, do po, do si qesh ai. Kaposhi, po çfarë do do bëhet vlla? do në dhe farë djali. e. Fabio. Ti Po, mos janë më gjesh me vezë barë dhe tamam, tjera, apo? shok. Ore qa Do dhe me muhabeti farë. me o Kleviz. Ore ti e kupton që nuk ka lidhje kaposhi për atë muhabetin që thoi ti apo jo? Ore? Si s'ka lidhje? Po nuk ka lidhje, o vlla. Ue. Qa thua, si s'ka lidhje? Po s'ka lidhje, qa muhabeti ben. Po me faro, vezë me faro, them unë. Po pra me sperm. O vlla. Seriozisht e ke ti? jo? Ky Fabio Lala këto kohët e fundit e ka lëshuar pa duar djali fa. Ore ju kalamaja, po na çat karin o u qifsha arop unë në pidh. A shura një, në hatës o vlla tani. Që se u qiva a motrën gjithë. Po shoni re. Është ora Ju një që natës komentoni tani. ku do që se u qiva arop. S'du të ketë kalamaja burr, pa ka Kalamaj të dur. shpifur. Ai mbylleni TikTok aty se vajti ora vonë, i flini gjumë. Na i mbushët me komente pa lidhje. Po Klevis, Motër qira kanal. Qa raca është ai kaposhi? Pa? Qa raca është ai kaposhi? Ti çfarë raste? Unë pas E kam për ata që përmesin leshi preshi, kuptoni vetë. ju. Vlonjato, E kam për ju që vlla. komentoni. Ore, jo, marë, jo. Po vlla Është nis kaposhi. nga Mallakastra. Ore, raca si ka lëlli racash kaposhash. Është racë e shpifur. Racë ka posh i ordiner. Racë ka posh i lodhur. Ka posh pa pupla. Ka posh i telendisur. Po profe, Ka posh po profe. Ore mos i bën njerëzit një të Ti ka fut mrena këtu. Lere këtë pse i bëre një tjetër. Dhe Ka shoku im posh- jo. Apo mi Pa më rrë sende. drejtë, shok. E ka për kaposhin e nga s'po kot. Se ik, o shik, na fut na punë më rrë. E, o Klevis, Si bi këti vlonjati BCL. karo Klevis. O vlla, o Redi, përshëndetje. Kaposhi isha raca është, sikur është qeni kangal, chihuahua, ki ai. Bëj, dale çiko Fabio Lala, vlla. Bëj mute këta që na shajnë me familje të katërt, pa lidhje kote, kupton? Këta bëj mute, si par paralajmërim. Pasaj blok na koka. Jo këta që bëjnë gallat me që bëjnë gallat me ne. E kush Bëj ata kush që shajnë me familje. O Klevis çfarë emri do i vesh kaposhit? Le thuan çfarë duan për kaposhin. Kaposhit, t'ja vej emrin. Pederat. Hmm? Venja emri ka poshit, peder. Po jo, është është E, emri. ma unë ka poshin kështu tjerë, profesor. Unë them, unë them t'ja vend sum qim. Mjekra. Po ta si atë mjekrën me pjasër, me pjasër, kështu direkt. Si që është djali, djali i qiu motrën asë të kut e, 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 Po Klevis, e, ve, e, fare. veja sum qim. Po Klevis, hajde, hapim loj, Qëse unë bet, Po, do të jesh ka poshit. Më kin ti e shumë. Qa do bëjnë ore? Po humbet do tregosh ka poshit. Ha? Mos rrin makinë ti. Jam shpi më rëp shpi, A, jo, ka jo, ka poshin, fqia rob. Po mirë ke marrë Po kap e kap ka poshit, je kap. jo. Mund një stik tjetër, taj, s'mund kem një Vlla, një një gjoj një sekond, stik nuk kemi faj ne që na tregove që ke marrë ka posh. Jo, jam shpi, Po jam. pse mua ruan ti e vlla? Po ti e ke dhënë Ja, publike, vlla, ti ke dhënë story. Gjiri xhezme. Po jo dhe story time vlla. Gjiri xhezme. Shezme? Nuk e di unë. vlla. Xhezm, xhezm. Po humbe, Gjeshëm. Ë. Po do të më shkruani një Ka kuzhina për zotin. Që më ke kaputin. Emri ka poshi të sh... Ka ke televizor në makinë. Emri ka poshi të sh ka derë Vlora, 24 garaj. Çfarë Au. të ne që atë Është, është Për zotin jam nisje na Mallakastra. Ja e bëj shaka. Eu, çuna shpërndani live-in, në qoftë se Klevis Çela humbet do tregoj ka posh. Hape Është lojën. divan or tek ja, sa makinë mo kja divan. Hape lojën me ka posh. Hape lojën zoti Çela, po humbe do tregosh ka poshin. Okej. Qa ka poshi? Ka poshin. Po është na tani o profesor, më na e bën. Jo, ore, na vërteto është Po, është vlla, sum do- qim ajo. Jo, jo, ka poshin se mund të ketë qenë. Na e Dëgjoj bën me sekond. kisha jo. ashtu sikur na ke dhënë tre pilav pa pa lëng. Dëgjoj një sekond jo. Se mund të jetë ka poshi komshiut ai edhe e ke hedhur vetëm për show. O, A qa profesor, je ti? profesor, do do të tregoj një detaj. Po? Ishte njëri e kishin hedhur këtu, si duket sot në parlament, ja bëri kështu. Ai u ja bëu kështu, që them ti do pjedhi, e, do thonë tani. Jo, ai tha, Ai kishte thënë, erdhi ai si tha, e do- o Toni, Si donte e do pilaf. pilavi, me lënga do ta E. lëng. Donte pilaf tha. Donte Çona. pilaf djali, me lëng, Po, me shumë donte lëng. pilaf. Qa be, Au, do do e pilaf me lëng. Ka poshi është racë e lodhur. Kaq. Po çfarë dënimi është kjo? Çfarë loje është kjo që hapën? U vlla, do E. sjelli ka poshin. Po Jemi bër, jemi bër profesor ndërkombëtar. La klevisi me la klaposh. Ulo, culo, po ku ke humbur? ore? Ka poshin, ka poshin, ka poshin, të gjithë ka poshin. E mu duk si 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 pul korrenti, jo Po ja, kapu. qa është kollitja, djali? Ore, po këta thonë gjithë ti ka poshin e ke marrë në laço. Qa në laço, po? U që e kokre mashtrusin. Unë, ko- ore dale ti e pritje. Kur Po vajta në gjithë e laço, ka poshin në laç ti, malla kastre dhe isha hartuar me, me Vlorë. Si bën si serioz djali, po. Pantere. Ore shok, vajta në laç sot për t'ja bërë surprizë laçjanit. As e kontaktova asgjë. Është hera e dytë që nuk e gjej aty. Laçe mori gjithë komentet thënë Laçe Kur ka vajta marrë në laç kaposhin. te, te laçjani, te ka oficinën e vetë e makinat, si ishte djali aty? E ka Ore- vjedhur thonë këta Ore, poshtë Kur e mora në telefon, unë jam në Një fije. rrugice e ngushtë. Ore Klevis, shar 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 lezeti ne kur gënjen në burr, gjithë po thënë ka marrë Laç, pse E ka thon po? vjedhur o vlla, i ka vjedhur ore, ka ndaluar në rrugë dhe i ka vjedhur. A, ashtu po. Ore qa interesi kam të gënjej, unë? po ta kisha marrë në laç do thosha ka marrë laç apo. Edhe I ke po bler- doja të gënjej, Lera, unë do lera, ditë lera, lera. do thosh pse gënjen apo. I ke bler në pazar të Milotit, po ti qenke kokre mashtrusi. Aha. Ma ke lashtë. Edhe e ke bler dhe thot këtu jam shit, si thot ka poshin e bleu 15.000, pulën 10.000. po nuk ka 25.000 lekë të dyja. Profesor, se në laç E bëj është gazmile para këta, po të na carojnë. mo. Le tani. Profesor, laç është para. Po ta kisha marrë në laç, do thosha ma ma falën në laç apo. Ka po. Jo re jo, Po i ka marrë bler laç. o vlla. I pas ka Unë them bler. është ka posh vlonjat ti vazhdon akoma, është nip. Po mirë, ma- o tregoje ma- këtu pse nuk e tregon, po t'ishte ka posh Vlorë e kishe nxjerr ti. E ka Pa jo vjedhur, e vlla. ka vjedhur. Ku ta lexosh ti që është ka posh, se, se ka të shkruar te topet ka poshi që është Ka poshi, ka poshi i Vlorës vlla e mban kokën lart. 25000, pa ai s'ka, Po ai s'ka lart e tope kishte dy fare. kokën. Hajde si dhe këtu ta shikojmë. Ai ka poshi Lart jo e nuk, kishte kokën, shikohet e story. nuk Po ka çfarë tope arte fare. kishte kokën, ai kishte ngritur bythën për pjetë. Ka poshi i lodhur. Ai Ky nuk tani, kishte- o Fabio, ky tani vlla. Thot, po ta mbaj ca kohë në Vlorë, thot, do bëhet kaposh Vlore, pastaj ta tregoj, e kupton ti? Si nga Ja i di mër hilen aty unë e njoh ato unë. Por, bor. Qa njeh ti e ti s'njeh veten do mjosh mua ti qive ma. Por unë të njoh ti o vëlla se ti thu. Po më njoh tjere, me bëj ti kafe. Po Ah, ti je pse si- kaposh Vlore e ka Pse gjoksin s'e e nxjerr? grotë, Levi. Pse nuk e nxjerr? Pazari, futi Pse ty nuk e nxjerr? Tre teta. A do të shej unë, a do të shej unë timin me foto? Profesor Qa është, qa quhet a, prit. Profesor Pulti ka atë perde me pul djali, pa u çuar fare me pul, tek te goditni kështu, pa pa. Hapet perdja pa. Je se kaloj, kaloj o prof, kaloj. E ka pa, e ka kaposh, Një e like, ka like, kaposh like, gay. like, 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 like. Po, E, kemi, dali, kemi. më na u kapi me kaposhën, se na çmë. Po plevis, Keni një orë gërvë. po plevis, Më një like e gjithë. po plevis. Po ti çoja me foto me qenë se i thea. Sa i Po zbëjsha zoti mata. Çela. Më një Ti like se e me gjithë, foto. like, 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 like. Po panin e kafshume, apo në gjomë? Bëhen çik follow çuna të gjithë. A ke kontakt me Luana Vjollcën? Pse çka ka? Du me çu Fabelalen atje, se kam e prezantu i makinë. Kush? Fabelala. Ku ti po ti fol me Babilonën, ç'po ke me mua? A ke ti kontakt të vlla se do të prezantoj makinë Fabio aty. Dhe udhi Nuk e kam, e kam pas numrin, po e kam humbur se na qëndrova numrin prandaj. Jo, kur ndërrova telefon, më humbën kontaktet. Ah, ka pas kur ka pas bë emisionin. Sa ke do me thënë? Jo, se ja kam kontaktin, për zot. Po plisi, o çuna. Di Klevis humbe lojën, i nxirr kaposhin vllai. Sa loje, pse loje është kjo vari leshtë. Po ç'na duhet Ne si ne? folëm fare lojës bë muhabet Allah, që hape lojën tjetër e kemi me kaposhin. Okej. Je i sigurt. I sigurt. I sigurt, i sigurt. E, dale, dale, prit. Shpëndani live-in e 1000 vetash, po se shpëndat live-in, jep një like. Hajde tani, lere se filluam këta gërvërët. Çuna jemi Ja, kollitja, 800. sa është kollitja, prit, mos e hap lojën, sa është kollitja? Një 5 sekond. euro. Do të gjithëve. Çuna goca burra gra jemi 800 euro. veta në live. Du të bëjmë 5 like euro. në maksimum. Qa 5 euro thua ti, o djali? 50 euro. Të 50 euro ngrihet ti. Jo, jo, jam pak 50 euro, prof, s'jam dakord. Ku ke parë ka posh me tre tope ti? E ka Kush i posh veçan, jot. ka posh me tre tope la. O Ka ti tre budalla, ai ka tope. posh jot nuk ka një tope, Po. jo tre. Ai ai ka posh jot nuk ka një, jo tre. Do jetë ka posh me një tope ose s'ka fare o vlla. Ai s'ka fare më na travestit. I Rujt zoti të gjithëve. E, urna, të rujt Ka zoti. posh i lodhur. Po, po. Ma të ka poshë në morën e sot. Apet ka posh i lodhur sot në Nazar. A di Po, si unë thot desha njëri o që e Klevis. hodha në story unë vlla. O Klevis, thot a di si thot njëri, thot Një mos më numër në mbaj topët aty, e veta o, Klevisi. Po pra do dëgjoni zërin këta se do filloj do uluria i tani. Do dëgjoni Do zërin këta, jetë u ka pa posh i ka posh. tredhur thonë këta. S'desha unë që fola, por e hodha direkt unë. atë. Hajde merr O, me o tope. Klevis, u mërzit Nazari, tha këto bëjnë muhabet ka poshi, tha sikur sa fshatar Nazari. Nazari është na Po, Nazari ka për vete ka posha pula. Oh, Prandaj hiku. Mi tregoj mua një ditë, tha, na, kë do na këto, tha, këta janë ka posha. Po Ata ta ishin ka tregoj- posha qafërie, por na ata të lodhrit, fare. ta tregoj me Po, si foto dini që na afrie kontesti, prit. apo? Ore një sekond, ta tregoj me foto që afrie prit apo ta tregoj kështu me video. Një video të shkurtër kështu. Një video 3 sekondë. 3 sekondë la. Koksinet ishte, a? Jo, jo, të ka poshave të pulave. Ishin kotesër. Si, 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 hodhi në tjetra i profesorit çai intrigoi. Po, me këta nuk diskuton dot një gjë, vlla, se këta. O Klevis, a je burr, ti vem një dënim të madh tani, po humet sjellësh kaposhin këtu ti zhansh topet kaposhit. Mirë e bim kështu ne. 500 euro veu. Po mirë e bim kështu një sekond. Ha. Do vum 500 euro. Mhm. Do vish ti në Vlorë, Po. do nxjerr unë kaposhin këtu dhe ha, kapja topet kaposhit këtu në leti. Po. Rregull. Se mos do dalin tre tope? Jo, do ta Po, bëjmë kështu ne. Do vi Fabio, do ta theri kaposhin, do ta fusi në furr, pastaj do t'i bëjmë analizën sa tope ka. Po. Qa do therje, po, prandaj ma dha mua patriotim që ta therë. Po mirë, ti nuk do ta presësh me kaposh ata kur të vijë aty, çfarë do ta presësh ti me pilaf tha? Me pulë, do t'i shtroj një pulë dhe pilaf. Jo se s'ha pula Sa e unë. po erdhi. Po qa, ur, gjë, djali që s'do djali tri leqe. Dale, dale, s'dashke tri leqe. Qa do ti 5 vjeçe? A ishte i madh ka, ka, kaposhi i Nazarit të Klevis? Në, ha? A ishte i madh Ai Nazarit. Ore, ik tani që fillon. Ore Nazar, si pla që gji që na ri kështu ti. Po folo. Po Nazar, Po po ja, qa bën ja ka tregove orën me tjetër foto tani? apo Po me çfarë video? flasin Klevis? Gjona që flasin privat, mos ja trego këtyre këto. Qa ka ku pula ka poshit dhe apo teci, jo s'thash gjë. Pula ke, pula ka poshit kam gjithë. po. Po më për pulat, po çfarë fre, atë atë çfarë rrjepin pse ja ke Po ja s'bën ky. Rëpte dhe mu më del, më del si shef rep qëtaj. Më ta shumë. Po nisja edhe ti. ë. Qina të qeshë që si bëj kuqe ajo. vlla. Ja se rep ka poshin a shuaj. Se ta bëj tullac i veni mi euro, unë po të lepe kalo ka poshin. 1000 euro i fus. Ore, pse më bllokohet zoni i profesorit mua, burr? Kush ma bllokon, or burr? O çuna, kush e bllokon zonin e profesorit duke unë, naj, naj moderator, o burr? Në njërin që nuk e duroj të profesor. Po s'kam ashtu moderator shumë, o burr, unë kam gjithë pak a shumë që i njoh. Po mirë, e kalon. Qa zë jo, vlla? Kështu mikrofonin, a vërësisht tak ja bllokojnë. E bllokon ti vlla, se si një tjetër se bllokon dot, po se Ose bllokon. preka telefonin fare, më vëlla. E, Ore tani e kam mbyll vet ai, po e di unë, po pse i bllokohet në Ore kohë. tani e kam mbyll vetë se ka punë të veta për momentin po. Po them, po e bllokove, e bllokon vetëm ti vlla, që E drejtë, e drejtë zoti Çela. Tani do vazhdojmë. Ah, okay, omri. Dënimin e ke me kaposh. E po mirë. Do bëhesh vetëm, do bëhesh me Nazarin, do bëhesh me mua, do bëhesh me Fabiolatin. Me mua, valla. Profesor, do rish 2 minuta pa bluzë vlla. Se ke edhe behari tani. Qa të bejo? Edhe edhe ti dhe Fabiola pa bluzë. Okej, unë rri pa bluz. Unë rri pa, Ua, ata po heki ti tani. ke parë Nazarin, do të shikosh me tonin, se po marrin vesh në çfarë ke ti. Që mos valla. ta kemi me gollitje, të bëjmë një kështu. Okej, Ti e në bëjmë shtëpi. ne na me dënim. Unë e heki bluzën, Va, se po kam me problem. kondicioner je. Perde Unë e me heki ke me bluzën. pult. Me Unë e pulë, heki, se kam Profesor, problem. Më rregull Ky jemi. e heq, se ka problem djali. Po, A shohim Fabio Lalin çfarë trekon që është. po kush kem plazh na se hekim Fabiola, bluzën. la, e ke atë leshin këtu vlla? Jo. Ke qik në qik lesh këtu. Po ti do të... Ore, unë s'po e marr vesh e vlla, ti do të shikosh Fabion a e ka me lesh apo pa lesh, nuk po. Ja ka kuptoj, jo, djali. Blevi. ja. Ore, ja shova një natë se Djali kisha që ka pa lesh, e punë kisha të bare. më thau Fabio, ha ka të rrujtur një tha shumë po, a ne ja shova, ma menat not live. Ja çove me foto? Të parë biznesmen pa lesh. Hape pra. Hape E lore. gjoksi. E, E qa është? E kemi kështu. Ta bëjmë kështu, unë e Nazarin. O Nazar, qa do bëjmë ne të dy? Do ham krip? Me ujë, E në kripë. po, kështu. Jo, do të ti do më jesh kaposhin o vlla. Po çaj ore nuk e kap dot tani e për zoti, jo se dua unë, jo se s'dua unë apo. Po është nato valla do na iki Kur për del ti zotin. vesh e çorap. ë? Do na iki ta kem për herë tjetër këtu se do trëme do iki valla. Do ta përzon atë do iki, pap do kaptoj murin, bahçen këto iku. Nuk ikën E jo. kupton, Po vlla. ti e kapo. Po ti a e ken qymes o vlla. Ore valla se nuk dua që po më Po, kaptoj ka, murin profesor? ti na agjitoni, s'dua të vete na agjitoni të Ku kaptoj. e ka profesor? Se unë jam shumë private. Te vendi ku rri pulat, quhet qymes. O, zoti Qymes. ma. Ore tani e kam lënë bahçen kur ta sjell këtë herë se do të trëme Shumë do e iki ke dhe na fjalë bëj. qymes. Tani Ashtu quhet. kuptoni dhe mua se s'po them kot. apo. Po vlla një komshi jo ti këtu që të ka komshi thë ti ka pre flet krahët, i ka pre nuk fluturon kaposhi. Do iki kaposhi thë. Jo i ka pre, ja ka pre më gëshër flet të nuk, nuk fluturon se thët një komshi i vet. Po, qymes thotë. Si boll gënjeve. Tash me zona Nazar. Qymes. Po pas i shën gjuna jo qymes. Po Levis, do vesh t'ja kapësh kaposhin apo jo tani o vlla? Se s- Nuk i shën gjuna jo këtë qymes o shok. Ore të kape kaposhin, jo t'ja kape kaposhi, çaj muhabet. Tani do lozim apo Kutaj. do lozim. për çka gënje vlla, se se kuptoj një sekondë, fal një sekondë. Për çka gënje? Ti që the gënjen apo? Kush? Për çka gënje? Jo, jo, se kam me ju, e kam me ju, kam me kush. Okej. Për çka gënje? Se s'po e kuptoj. Po Levis, do lozim apo jo vlla, me Ore kaposh. dale një sekondë, dale, për çka, për E, çka gënje? a, dale, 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 i ka fare. Aj natën. Për çka gënje, se s'po e marr vesh. Gënjen, po për qa? Po po sha Gënjen, kapesh me pra, i komentues o vlla. Pse kapesh me i komentues o burr? Oriental Pasha. Gënjen, po ik ose s'dua ta nxjerr kaposhin fare, s'më do kokë e karit, as e nxjerr fare këtu, as los me dënim me kaposhin, ta mbaj atje për qef të karit si karder që është. Ta mbaj atje në bahçe të rritë qera si pula. Edhe ta dhe vezën me farë për qef, edhe s'bëj dënim me kaposhin fare. O Klevis e bëj. bëj. Bëni kështu kot gënjen, O, Klevis, bën, bën. Klevis, Pse atë e kam bëj- për detyrë nxjerr kaposhin Ore këtu. po vezën pse do ta hash me farë kaposhi, se se kuptoj. S'din ta shpjegoj këta. O Klevis atë bëj i Unë pyetje. po them ta nxjerr këtu për gallat. O Klevis atë bëj i pyetje. Që bëjmë ai të qeshur. Ju na i Klevis. keni ndryshe. Klevis, atë bëj i pyetje. Rob shtëpie kush ka shi ma shumë, kaposhi apo ti? Kaposhi. Mos bëni kështu sikur na i dha ty Kaposhi kaposhin. ka 20 Sikur na i copë, falet ty unë kaposhin. Se ka menën tani jam mërzit. Po na i që ka kaposhin e lodhur, prandaj s'do ta tregoj këtu, o vlla, se ta Po se tregoj, dua se nxjerr fare, i çi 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 çi. Po se është kaposh i lodhur, o vlla. Po s'është kaposh i lodhur. Shumë i lodhur. Po sa jam fryrë, shumë kam humbur shumë, kam shirë, pjatë, ujë, në Putin ai mute tyre vlla, të rinë çika aty la. Ta që thon kështu. E gjatë vota. Më na i mute të rinë aty vlla, që ti iki mendja fare, të rinë aty. Ta han fare aty te cepi, te trotuari. Kaposh pensionist. O prof, a i, a i blem një gomar Klevisit? Hm? A ti blem një gomar? Se do gomari, është në të, ai s'do shkojë. Po me babale ke folur o profesor? Kam folur isha që parë me babalën dhe me fratelon. Kemi qenë gati një orë në telefon. Ha? Jo, jo, ishin telefon, telefon. E kuptoj. Sa thosh? Mirish? Babalja tha mirë, kurse fratelua tha vetëm mos e kapsha tha. S'po Vetëm mos vetëm mos e kapsha tha se ja tregoj unë tha. Më ka mërzitur një ditë tha, po vetëm mos më dal para, po mos i thoj gjë më tha po. Po unë të thash, kështu që ta dish. Para lajmërova. Qa intrigje që Kur ta shikosh fratelon i fol na matan rrugës, e kupton, mos u afro shumë. Faleminderit, më jor. Po e jo. futa do të makinë, tha që të më qaset, tha. Pse për çfarë vlla? Çfarë kanë bërë? Ore gjithë gjithë njerëzit kër, po kërkojnë shaka, dënimin. Po bën shaka tjetër. Ore gjithë njerëzit po kërkojnë dënimin e mbrapshëm o vlla. Babalja live në datën 8 në darkë do të njoftojmë. Thuaj Klevisit bëj dënimin e djeshëm. Ore, dënimin e djeshëm duhet ta kishte bërë ai, po puna Qa është të dënimi nga kanë poshin. bërë vlla? Qa dënimi kanë bërë? Nuk e shpërloj Klevisi sot, o vlla, nuk e di unë se çfarë ka ka mendjen te kaposhi. Jo, re, s'është muhabet kaposhi, po jam lodhur ose isha në mëngjes me xhirimet dhe në ora 2 e pak, pastaj ja futa për kish laçit, se janë këto të marta që duhet i plotësosh o vlla. A ishte a ishte ai E di si ishte sot, e di si ishte dje kish laçit, këto të martat janë full, po full fare, full, full, full me njerëz o vlla. E, ekstrem trafik, full lart, full poshtë. A ishte kështu njerëzit. a ishte vlla. mirë i ke xhirimet se të Klevis? Ha? A ishte mirë i ke xhirimet? Kush ore? Miri, miri. Kush ai Dibrani? Ah, i flok gjati. Holandi, o çuna. Ai pa para, i shumë djalë i mirë. Po mirë, A i si mbarove, i mbarove ato xhirimet o. Gallat Ata shumë- atë o vlla, gallat. Atë thash unë se e kam si fratello, ato atë thash tuj. Hiç mendja rova për zot. O Ja, zoti s'ka Çela. Çela, i mbarove xhirimet o. E vlla, I mbarove xhirimet o. jo, po si themi gjitha këtu dhe profesor, se edhe tip shumë nuk i thua çdo gjë këtu. vlla. Jo, jo, Po këtë ti, profi se ta Pepa mbaru. ka kërkuar Nazari 3 sekonda në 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 privat, edhe ne s'të thamë gjë, nuk tregoke të filmit. Qa the ore? Se kuptova. Neri se nesër, le mos e thojnë. Jo, mo jo, po thoshte, po thoshte profi që filmimet, e kështu xhirimet në gjeneral a kanë mbaru ajo në përgjithësi. O vlla, po unë jam pje, pjesë edhe e stafit, o. Duhet ta kuptoj. Ah, ashtu po, ashtu po. E kupton vlla. Ti pjesë e stafit. o. Me Po drejtuesin. unë jam me pjesë e stafit. o. Po ti je kështu aty, o, se se dim ne ti je ai tipi andej mbrapa xhirimeve që kap kamera, e kupton? Po, po. Djali është ike kap atë me vrap shko e kap, pa pesjell. Po qa E po di qa po, thoni ju? dëgjoj vlla? një sekond. Disa i shpejt Po, është. dëgjoj, dëgjoj. Po si ishe ja për diçka, djali ta thot shumë, dhe ke shok, thot kam shok, kam vlla, ta thot më njanë privat. Kështu tek e tek thot nuk bën për këtë gjë dhe nuk mos të ngelet qefi. Po. Po figurant nuk e kupton ky o vlla. Tani o Klevis, Kush gjë është që- fig, kush është figurant? o? E di, qa do të thot figurant në një film? Kotë si ato. Po ti e kupton çfarë filmi është ky apo? O vlla, filmi është. Po ti aty je E kështu sa kupton për çfarë kasesh aktorësh janë apo? Po mirë, ty për çat morën ata po për E hulle. ke parë qa, e ke, i ke parë aty me fytyra se e ka e keni parë gjithë, po na bëni kodo. Kanë investu shumë këtë radhë ke film. Ore, një sekond. Ty pse s'të ka hedhur ai tek ato kështu? Ku? Po çfarë nevoje po? I, Qa i do bie ndodhi? që i bie që je figurant. Ka investu shumë këtë radhë Driloni ke ky film, Ore, ke unë ky jam serial. aktor që Ne ti është super aktor, vlla. Jam fizikisht. Jo, ka investu, ka investu dhe lek shumë. Ore, në Ka ishte, problem. gjoj sekondë gjore. Ishte edhe Sheiku me Deluxin e, te filmi Osmanit, ore, mbani një shtizë. Mbani një flamur. Mirë, valla. Njëri bante shtizë, tjetri bante flamurin, e kupton? Ere. E rrinte, e rrinte këtu Deluxi e tha kam lozur film te Osmani. Unë tha çka kishte bërë? Ai kishte mbajtur një pyk shelgu në dorë. Kush e di sa herë kishte bërë prova, i thoshin ata. Jo, se Një Klevisi kape me ka- të dorë lart, një kape me tjetrën. O prof, ja ta tregoj unë, Klevisi ka dhe një rol me aktorin kryesor, që ato s'kan pas shans me pas. A pse ka ky me aktorin kryesor një moment? Po, po, jo, një ditra momente ka. S'di sa shpulla do ai këtë radhë. Jo, jo, nuk, e- nuk ka shpulla. Ne u shpulla. Po mirë në në film o vlla. Jo, mos e më tregoj, më tregoj ai shoku em, mu, më tregoj ai shoku em, po më tha mos i thuj gjitha. Okej. Ato janë çka, dëgjoj mua, çka ke parë ti kështu video që kemi bërë unë e Drilon që ka TikTok ai, ajo është kot për qef, është ajo. Mira, mirë se e dim, o Klevis, qetësohu, qetësohu, se e dim. Në rregull. Merr frymë o vlla. Qetësohu. More frym po marr, unë jam fiks fare, jam Po. relax. Jo, jo, nuk është. Qetësohu, zoti Çela, qetësohu. Qetësohu se nuk do të rrajnë vërtet o jorë. Ja ka dhënë, ja ka dhënë o prof rolin këtë radhë, ja ka dhënë pak më të gjatë se që ka pas më përpara. Mirë, mirë, shtëngoa stokun, ja të bëj. Me fjale ka pau pau, pau pau. Sa është Ta. jo, se s'është puna mirë. sa. Si thua, djali Sa si dhe e, pas edhe po, mbrapsht. po djali mos ka rënë gjithu vllaqja na dora atë ditë po kërkon tjetër ti. E ka dhe pas edhe mbrapsht. Po porositi, ja çfarë të bëjmë që të rëna dora aty? E ka me shkelë ma të erdhët. E profe, ke parasysh, e ka dhe kështu, edhe kështu. E, e ka edhe I ke para marrë, edhe djali. prapa. Shkon, o Klevis, nuk i shkon ki muhabet orcit. Edhe kështu, edhe kështu. Shka kjo edhe kështu, edhe kështu. Imagjino të bëj në një në një kështu klevisi duke bërë ndonjë dënim, ti gjen ndonjë rol Driloni që të bëj ndonjë Unë se dënim. kuptoj. O profesor, a je burr, të ta tham një fjalë? Në qoftë se ma ma fjalën, unë po se kam fut bëj dënim në film, unë e vras veten. A e bën thua? Rëp ta premtoj stu Çfarë ndaj dhe tipi bëj. gjë është ai, valla? E Po bëj bën- më rëp Po e bën, Po do bësh po e ti, ore? bën do të këtë vëlla që ky të bëj një dënim ose të jetë një sken, sikur është Driloni duke parë TikTok për shembull, edhe tjetër klevisi duke bërë dënim vëlla. Allahu. Më braft i madhi Zot, unë po, po se takoj Drilonin pas nesër kur shkoj në Shqipëri, atëherë ti tham parë Zotin, ma bën, të rri me ta, po du të më japish fjalën dhe ti diçka edhe shifa, a bën e se bën. Por, në rregull. Po Po, thoj në Klevis do- privat, Po rëp të shtëpisë, o Klevis do të Po. morim në qaf. më thoj në privat e jam dakord. Ja ta shkruaj Bëj unë tani po, në privat. kush je ti Ma më shkruaj. komandoj? Nuk më komandon dot mua shoku. Unë vëlla nëse do të komandoj, po ne do ne do japim Unë sugjerim. 20.000, vllai, 10 njëri 10 tjetri edhe gjeli legjend. E kuptoj. Edhe lau lau lau. E, Më komandon dot mua. Tu me- Unë bëj gallat, tu me lastik. bëjmë video fani kot për qef. pap pap. Po, bra. Se dua unë, me zor nuk bëhet gjë vlla. Jo varet o vlla, varet se si funksionon o. Ne një mendim do japim. Ja, pas ka shansë se ky film, o vllai, është film serioz, më ky është film me kap majat. O, o, very Ky good. është ky Më është rëp, bukur më rëp shqiptar, shtëpi e bëhet. Okej. Por kokë time bëhet. Po pra, okej, në rregull, dakord. O, diskutohet fare. Qa bedo, qa bedo? Okej me të dyja duart, okej. Qa bedo, o ti, mos ta që grek, qa bed? Jo më s'bëhet gjë filmi. Po e bëna, e bëna se o Qa Nazar. bed, që do thuash ti, qa do bësh ti që bën skena për kota tani, qa? O Nazar, po mund ta bëj kështu, për shembull, ka një rol ky për të bërë. Qa bën Po, ai- kotja që? Po ty se ku të kam parë. Ja, bën ti koti, Jo, ti po e ju, di, bësh jo, a ti. di si t'ja Në bëj një rolin. moment. Po kush je ti e po i ka që Profesor, ja ta them unë si t'ja bëj rolin. Ndodhet klevisi me një vend ngusht, o për o për mi im shpulla, o për me bë një dënim edhe i thot bë dënimin qërou tani. Shumë e thjeshtë. Dëgjoni o vlla, dëgjoni një sekondë vlla, një sekondë. Tani juve doni të bëni shaka, po kur i teproni shakat e ndjeni dhe vetë, pastaj pastaj më thoni mua që se vjen djali, ne si themi që djalit, më ngarkoni mua, kupton? Oktavis, shaka me vend e punës nuk ka, vllai. E kupton, po një shaka ju Ky pastaj se më ka ngjelet vend e qetë. punë edhe Nazar, pse thoj ti me vend E punë? kupton? Na gjithsesi po i bëjmë reklamë ose po e flasim non stop filmin e Drilon Hoxhës. Kujdes Klevis se po i bëjmë reklamë. O vllai, ky është, ai është vendi i punës i djalit, vllai, dom zdum. Pse e ka punë edhe ky? Ha buk Jo na kështu, drejtë. Fabio Lala, se nuk është mirë vlla. E kupton, bun jo do të djali bësh ma tjetrin qoftë. ti që të ngrësh veten, e kupton? Nuk i bën. E mos, i drejtë, e këto drejtë. skema. Are Fabio, lëri këto Nuk- muhabete o burr. O Klevis, nuk të ula në asnjë mënyrë nuk të Jo, ula. edhe ti e profesor, edhe ti e sufllaqeçi. Po unë çfarë Do thash? treni- Unë njëri i dhe ti pritur. Po unë çfarë Me mua thash? këto vlla. Na lini rehat, hajde. Nazari pore Klevis, po jo nere. Ky Po unë Jo, çfarë jo, thash? jo, unë? jo, gërvërë, vlla. Vendi Në fillim e nisëm- punës ha buk. Po ku Në fillim e po nisëm unë me çfarë thash? kapoçin, tani po na kapoçi erdhët e mua. O Klevis, Sa nuk tha, në qoftë se- kapoçi është në qoftë- kështu, është Klevis, ashtu, është kështu, është diçka ashtu. do të them. Në qoftë se të ngel marak sepse flasim për filmin e Drilonit, aty i bëhet shefi sepse na po japim edhe ma shumë jehon njerëzit ta ndjekin. O e vlla, e kupton ti po thua për mua vlla, që O vlla, kisha me marrë filmi, unë shpun atë kam me ty telefon. unë. Unë e kisha për filmin e Drilonit si po xhiron o vlla. Nuk është ky te filmi o vlla. Ky atje thjesht Mm. Për shembull janë ata njerëzit që ecin aty mbrapa kur janë dy aktorët kryesorë. Ju bën çaj. Thjesht kalon aty mbrapa. Po, po. Po, Po jo, jo, se të thash unë taj se ka role më të gjata këtë radhë, përse e di unë. ka role të gjatë, ë? Po edhe me, me aktorin kryesor me Drilonin. Ka një pjesë. Çfarë thua? Po ka për dalë shumë film i bukur, ma jeme. Qa rëndësi e ka qa kam, o vlla? Rëndësi është që Unë tani po Njerëzit na- o ti o ti Karo Klevis, unë po të grej vlera ti E ka prap ti nënët bën për rëndësi të rëndësi. Unë po të Po grej që Kush unë janë e kam ngre vlera atë- duke i thënë Karo Klevis? unë po i grej vlerat. Karo Klevisit e ki thot mu tani për sport. Ose ti bëj një sken plus 18 me Klevisin, o vlla. Se bën dot Klevisi atë. Pse? Po nuk është prej as, nuk është prej atij modeli. O vlla, lere tani këtë muhabet, o, se fillua ti muhabet filmi këto, për, me këto skena tuaja kota. Ne, Po e të bësh xhirime hot. do mëri na i lojë. U kputet i duke hedhur në qive mashe, ti s'pe tre pikë që ndami na i lojë. O o o Klevis, ku iku së flaçe gjiu? O Klevis, ku iku së flaçe gjiu? O, fliti gjumë, ky ky e ka me sekonda zë gjumi këtë. E ka kap të fllaqja, e ka rënë stomak djalit. Po qa su flaqe, po ti unë të flas ty për mirë ti më kthehesh mua, shok ti e panin e kafshu. Po, Po ju të tre më ktheni mua. po qa të Daj thash? shik unë vëllai ty, çuna dhe goca para se të ikim se s'kemi në mend të rrim gjatë sot, se Klevisi po na mërzitet, më mirë, sa të nxehet ky ti na toset fare. Na ka bo asnjë follow, shia robi. Po e, na bëni na një flow, vlla, mua, profesorit Fabio Lalës Nazarit, na bëni na një flow, çuna burra. O Klevis, gjithsesi na po bëjmë shaka, po deshe ja fusim i dënim të fortë tani për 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 fillim. Vazhdoj. Ja, foli menaxheri. Karo Klevis ja fusim, Karo Nostro. Hape një lojë kështu ti ta bëjmë të katërt me dënim. Ja kam ndruar emrin nuk o, prof, nuk i tham ka, nuk i Të tham Na nuk i po dënim. profesor, na gjeni dënim, ta bëjmë një dënim të katërt, një dënim siç jemi kështu, po që Po. edhe të qeshin dhe njerëzit Dakor. për, për relax. po. Do do themi të gjithë Karo Klevis 10 herë. Po është buke më Klevisin dhjetë. Po unë i them vetes unë. Pak po duroj unë. Jo thi I them karissimo, me vetes, karissimo. unë. Qa profesori që është, vlla? Qa pjesë shu e vllai? Unë unë të tham Karo Nostro. Oh, jemi. O zoti Xhela, sot ne vlla nuk Jo. kemi as njëri as tjetri për të Jo ndihmë, po vlla. Karo Nastro, vlla. Karo Nostro, Karo Po, Nostro. o Klevis, Nazari po fle gjumë vlla. Fabio Lala duket që është vetëm për qefyre. Kështu që sot s'jemi për lojë vllai. Po mirë, Duket hape lojë herezia. për qef, ose. A Për velo, qef hape lojën. Për qef, kot, për qef. ha. Hajde se në në nëna i nënë da bëjmë pushim ka njëherë, burë, se sonte s'pas mi Dale, dale, adrenalin për dale, lojnë. Ani një mendim, prit. Ha. A publiku. Po. Kush të um të qeshi 5 minuta pa ndalim, është gallat po. Qërë 5 minuta është shumë, më vëlla. E shumë 5 Po mirë, minuta. e, një minutë, një minutë. Okej, hape një minutë. Rëptun sheshi vesh të pak lëvisin, se ka problem. Sa tipi qesh ky. Ua. Oh, jo, ishte ha tjetër. Nazari si nuk i qesh tani Nazari. Ha, po lëviz. Nazari thot kështu o vlla, pse nuk e bën me fjetur gjumë këta thot kush u mbet. dhe ishte më e bukur. Jo, ore, ore pse nuk e bëm tek e tek, ne i fundit që ngel në në live, Ja, di se, di du qeshin, Po di. një live e gjithë urrit zotit. Di veta du qeshin, jo, jo. Se unë jam i sigurt se humi, pranaj. e, do shoh ti. Pa disha, unë shoh klevisin e sheshi, jo një minutë, po 5 minuta i shi rëpt. E thua. Për zotin. Je, ç'na ka gjetur o shok. Po jo, ore, jo. Shishi, s'ri të serioz, serioz klevisi, shi. Po Nazari. Ua dagu, ku je vlla? Druj? Vëlla, respekte, po da humim këtë radhë, e shoh. Faleminderit. Po ti se ke xhevrien sot? o? Jo, pra s'më ka erë gjevria sonte. Aha. Se këshim fitu, na kështë nimu gjevria. Prandaj që e kaq dobët ti. Do t'ja ketë fut gjumë gjevria e vjetër. Ti na goca i rujt zotin ka tre pikë të gjithë. Bëri një sen të dali e dyshi e tresh. Ore ka emrin me të vërtet gjevria. Po mirë, s'është gjë. Po mua më vjen për qeshur kur i thoje ti atë ditë. O i xhe. Po Klevis jam ai djali që të pash sot të kisha të kisha. Më bë mot thot, të lutem, çka ka djalli. Kush djalë o vlla se mua më kanë takuar 500 1000 veta sot o vlla aty. Për zotin ishte full ekstrem. Mirë që s'pas ke humbur mes publikut. Se di kush je se kam takuar dhe me thonë edhe Katër veta, o sniper, o kam takuar pushkuqi, do o me thonë, çuna. burra, goca, gra. Katër veta, katër veta. Foli loj, so Fabio. o Respekt Flora. të rujt zoti. I kam edhe moderatorët dhe moderatorët. O ka pushkuqi. super. O po, Jam po kush plotësuar. ka ardhur o Klevise. Ka ardhur Është vetë pushkuqi. O sniper. Sonte s'qa kemi Pushkuqi për këtë dora punë. vetë Klevis. Të përshëndet. Kush është? vlla? Nazari, Nazari Nuk e iku njeh fleti. pushkuqin ti? Ku dim kush është? Se ke parë asnjëherë pushkuqin? Se kam iden. Për pi cigaro çuna një. Po si jo nuk e njeh se Lena, po vlla. Po. Po era pa që i dëgjoj si me këtë emër. Nuk e ke dëgjuar asnjëherë pushkuqi? Okej. Okej, okej, të rujt zoti. Të rujt zoti, të rujt zoti e ty, shqipe. E ç'na ka gjetur. Ku dëgjon ti e një, ku dëgjon? Me këtë emër era pa që e dëgjoj. Nuk e di vlla, po e njeh, e njeh dhe ti e njeh. E zuri gjumi Nazarin. Nazari iku po fle o vlla. Si, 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 fik dhe dritën djali që ta zë gjumi e dritë fikur. Mirë. Po, ky tjetër. Po qa me bo, po? Ti dënim s'na bone, asi gjë, qa të bë? Po dënim nuk bëhem me sot ajo. Qa diskuton kodi tash, qa dënimi? Dënimet ikën, vdiqën dënimet për sot. Dënimet morën fund vlla. Nëse mbrëmë ja rikthehemi me dënime se sonte s'qa kemi në formë. bro. Jam i këputur, o, po çfarë. Edhe unë për zotin që në 5 mëngjesit jam gjumë. Kam po, Edhe unë jam kam po shumë 13 orë, 13 orë rrugë, shku me torme. Ere pushkuqe. Kush është o ky o vlla? Ha? Kush është që më the mua e një? O vlla Edhe thik pa Levisit që jam ai dhe me çuni temën, të vlla. recepcionit të hotelit që erdhe dje në darkë. Pushkuqi nga ora është 6. shoku Për Mondi. hoteli ka qenë o Klevis dje. Ha? Çfarë hoteli ka qenë dje në orën 6 mes ditës? Ore çap, dale një sekond tjetër. Pablo Lala, prit, ha. Pushkuqja e shoku Mondit. Kujt mundë? Pa kemi bërë gjumë është ne, Allah, të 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 A mos vdeksh kurrë o Klevis, ti ta heq stresin e ditës. Ka patur një ditë o Klevis, aq të ngarkuar sot sa nuk e ke ide. Ta heq stresin e ditës. Si, atë batut ne bëj unë e hëngra unë tani. Unë thash kush ne që vë. Jo, re, s'ka gjë se e rregullojnë vetë memet ta, rri U prof sa sa, sa njerëz ka live? Çuna bëni çika auto eri follow të gjithë, ha? Sa veta ka live? 1100. Ma le një sekond, të çuna kam një kush ka transport kamionash nga Italia në Shqipëri, kam di makina mi që u makinat ndodhen në Di izlat e makina, di, Italisë. di. Kush të ketë më shkruan privat, Fabio po ti mori makinat mi shejmë Shqipëri, se vetë vet do iki me E, Fabio Lala humbe djali, o djali. Humbe vlla. Jo, Kush humbi, s'kam, vlla? vlla? Kam i fitu unë. Doli fundi Fabio Lala. Po Igor vlla, Pjerdo. jemi 2 me 2, kemi fituar. Jemi 2 me 2, shesh ti me Nazarin, 2 he? me 2. Por, Nazar. Tash jo, thoj edhe një herë atë Ore që dale pesë çiko do dale, o iki, se Nazar! Ha. Ore, kush tjetë ndaj transport kamionash këtu, si ka transporton makina Po, për po, Shqipëri, duhet, kam di makina në pizza të Italisë, du t'i shem Shqipëri, se vetë do iki me avion. Qa makinash janë? Është X5 AM edhe kam një Audi Anish. Okej. Se për te me shku me makina burr, do t'i ven kamion. Mi të bindja në Shqipëri. Po sigur të bie kamioni rrugës. Më pjesë somë të makinave të mia. Jo, nuk Po sikur tallem bie për avioni. shtëpi. Po çuna nuk tallem për zotin. Kush të ketë tra- kompanitë? Po s'na e pre, o çuna ju rujt zoti, o pushkuq që shumë Më shkruan privat. Goza respekte për Bëj pazar me to dhe ti mori. Ju rujt zoti të gjithëve, Olc Nazari natën e mirë, Klevis Çela Bravo, natën e mirë, Sira, Ikona, Fabio Lala Lerin natën e Bogdani, mirë. Ika. Respekte për gjithë nga trepikshë. Do iki.